Shtabi emergjencës i komunës së Gustivarit sot mbajti mbledhjen e radhës në të cilën u shqirtua situata aktuale me koronavirus në komunën e Gustivarit dhe atë të Vrapçishtit. Të pranishëm për të raportuar për gjendjen e fundit ishin edhe përfaqësues të disa prej institucioneve kompetente që janë të angazhuara në mënyrë të drejtë për drejtë në menaxhimin e kësaj situate. Kryetari i komunës së Gustivarit pas takimit doli me konkluzione konkrete nga ky takim, ndërsa veçoi faktin se gjendja në komunën e Gustivarit është stabile dhe nën kontroll të plot. Unë mendoj se komuna e Gustivarit me gjitha institucionet, pa marrë parasysh lokale apo qendrore, deri tash ka punuar në mënyrë të koordinuar, edhe me ato të cilët nuk janë sot prezent, kemi komuniku, po, si mbas gjitha gjasave, kanë marrë urdhër që mos jenë sot në mbledhjen e sotshme, shpresoj që ditën e ejte në mbledhjen e radhës që të mbahet në ora 10 të gjitha institucionit përsëri, në qoftë se nuk munden drejtorat apo udhëheqësit e sektorve, spaku të dërgojë një përgjegjës i cili do referon thjesht për të shkëmbyer informatat. Unë do t'i lexoj konkluzionet e përbashkëta nga ky takim. Në një, situata në Gostivar është nën kontroll, ende në Gostivar dhe në komunën e Vrapçishtit, ende kemi vetëm një rast të verifikuar oficialisht spaku. Nën dy, duhet të respektohen të gjitha rekomandimet e qeverisë me përpikshmëri. E treta, të insistojmë si institucione të të gjithë banorët dhe gjithandej ku kemi ndikim, që të kenë higjienë të të përmbajnë rregullave të higjienës personale, të distancës sociale dhe fizike. Nën katër, izolim dhe sa më pak kontakte me njerëzit të cilët janë të moshuar dhe kanë sëmundje tjera. Nën 5, institucionet të vazhdojnë të komunikojnë ndërmjet veti me të vetmin qëllim që pasoja të jenë sa më të vogla dhe të jemi sa më efikas në punën të cilën e bëjmë. Nën 6, situata është shumë serioze, por as pak për panik dhe së bashku do të tejkalojmë këtë situatë. Në këtë takim, kryetari i komunës së Gustivarit paralajmëroi për forcim të masave për rritje të higjienës publike, edhe atë dezinfektim të gjitha objekteve banesore, si dhe dezinfektim të gjitha makinave që hinë dhe dalin në qytetin e Gustivarit. Domethënë, për këtë javë ishte propozimi im që nëpërmjet ndërmarrjes publike, parqe dhe gjelbrime, të nisim me dezinfektimin e të gjitha ndërtesave apo objekteve kolektive, edhe atë pjesën e shkallëve dhe pjesën e përbashkët të ndërtesave. Natyrisht është e pamundshme t'i kalojmë të gjitha ndërtesat, po këtë javë nisim aq sa mundemi, javën tjetër do vazhdojmë. Gjithashtu propozova që në hyrje të qytetit dhe në dalje të qytetit të vendosim nga një njeri për dezinfektim të veturave të cilat hynë në qytet. Gjendja u konstatua si e qetë dhe stabile edhe për territorin e komunës së Vrapçishtit. Kryetari kësaj komune, Isen Shabani, u shprej kënaqur nga mirëkuptimi i qytetarëve në këtë situatë, ndërsa sqaroi për masat e shtuara që janë ndërmarrë për rritje të higjienës publike. Ne si komunë kemi një bashkëpunim të mirë me qytetarët, si shtab lokal komunal në komunën e Vrapçishtit, dhe jemi shumë të kënaqur nga ajo, dhe me thënë që qytetarët kanë treguar një bashkëpunim shumë të mirë, respektojnë gjitha rekomandimet, dhe me thënë që janë vendimet sjellura nga Qeveria Republikës së Maqedonisë, edhe pse numri është mbi 90, të cilët kanë ardhur nga zonat e rrezikuara, pa ta qëndrojnë të mbillur vetë në shtëpi. Realisht ne jemi në bashkëpunim, domethënë, edhe me ndërmarrjen publike të Gustivarit, ku ne kemi bënë gjitha rrugët regionale dezinfektimin atyre rrugëve dhe në bashkëpunim me një ekip nga shtabi lokal, me disa qytetarë, ku të cilët domethënë kanë marrë gjitha masat, domethënë nga veshjet, dorezat, maskat, ku kanë bërë edhe dezinfektimin e rrugëve lokale nëpër fshatra. Ndërkaq, para se të fillonte takimi, është kontrolluar temperatura e të gjithë pjesëmarrësve. Takimi i radhës i shtabit të emergjencës do të mbahet ditën e njëjtë me fillim në orën 10 dhe kryetari i komunës së Gustivarit fton të gjitha institucionet kompetente që të jenë të pranishëm, qoftë nga drejtuesit ose nga ndonjë zëvendës i tyre. Kjo me qëllim që, siç thot ai, me forca të përbashkëta, të dilet përballë kësaj situate me të cilën po përballet vendi.